Don't play with it, don't be dishonest. Still- Come break the silence. Melsa dhe sot do të kemi një vlog të ri. Bashkë me motrën sot u zgjuam, u bëm gati, u veshëm dhe shkuam në qendër këtu për të marrë një self stick. Por fatkeqësisht nuk e gjetëm, kërkuam në shumë dyqane të ndryshme, se kështu është këtu, nuk është se në vendet e tjera ku mund të gjesh çdo gjë shumë lehtë. Morëm autobusin, vajtëm, tani nuk e gjetëm. Do marrim prapë autobusin dhe do kthehemi prapë në shtëpi. Ne atë self-stickun sot e donim sepse kemi vendosur bashkë me familjen të bëjmë një piknik. Gjithsesi, edhe pse unë atë nuk e gjeta, ne do ta bëjmë piknikun dhe shpresoj që të kalojmë shumë bukur. Por një dyqan këtu në ata që po do vinin sot ato self-stickët bashkë me Drita. Por thjesht na tha që nuk dinte orari saktësisht se në çfarë ore do i vinte kurier. Dhe shpresoj inshallah të vinë në orën e duhur, në kohën kur ne do të nisemi për të bërë piknikun, sepse nëse vjen, do marr takun edhe do shkoj përsëri me makinë ta marr dhe të vazhdojmë piknikun tonë. Autobusi tjetër do vi. Tani po kthehem në shtëpi. Dhe them të mbledh pak shpinë sa do vete, se e lash shumë rëmuj, nuk e mbrova fare. Se nuk pata dhe mundësi se unë isa herët për të vajtur në qëndër, që të gjeja të që doja. Dhe më vonë do organizojmë dhe pak piknikur që do bëjmë. Dhe do kovajta dhe në një minimarket mora akullore, themi të freskojmë pak, se njerës jemi dhe ne nga duhet me hajnë këto gjëra. Se është realisht edhe shumë vapë, po bën shumë vapë. Ka filluar të ngrohet koha, shumë. Dhe, po, këto.
Si fillim sa erdha shpar, sistemova pak shpin, e bëra gati, më ndimoj edhe Meri, edhe tham të dyja të shkonim në supermarket të bënim ne atë pjesën e psonjave, se mos të mbasim kohë më tepër. Tani do u bëj një supermarket haul me gjërat që ne do marrim me vete në piknik. Dhe si fillim do filloj me këtë mbulesën e bukës, të cilën unë e mora dhe për sot, më thotë ta kemi ande me vete, por gjithashtu dhe në shtëpi nuk është se kisha një të mirë, të madhe, të saktë, domethënë. Ato që kisha marrë më përpara nuk më pëlqente dhe mora një të re. Kemi marrë sa nafto për mishin, ta kemi. Kemi marrë disa goda plastike. Gjithashtu kemi marrë edhe patetina dhe bejkros. Se tham sa të vem, të ulemi, të qetësohemi pak, të ham ndo një patetin edhe të fillojmë të ndezim zjarin do me të avash avash. Gjithashtu, unë mora një Pepsi, ndërsa motra më tha të marrim edhe një Fanta, se ti kemi të dyja, varet çfarë do preferojnë të pinë. Morëm edhe letra për duart. Kemi marrë një pako fara, por unë nuk i kam shumë qef, nuk i preferoj dhe me thëmë, por i preferoj në këta të tjerë, dhe me thëmë. Kemi marrë edhe pak speca, speca të kuqe dhe speca jeshile. Themi të pjekim edhe disa perime, nuk mora shumë perime se disa patrigjani kam brënda në frigorifer dhe thashtë të mirë ato me vetet edhe mos më prishen. Do marrë edhe disa patate që kam këtu në shtëpi. Kemi marrë dhe këtë, më thanë që duhej, më tha ta, ku do më thënë në telefon që merë dhe një, se ndimon për zgarën, nuk e di me të drejta, nuk e kam idenë, se nuk kam bërë në njerë zgarë unë vetë personalisht, nuk kam qene pranisht me kura ta kam bërë. Kemi marrë disa pjata, dhe kemi marrë dhe një bukë, se ne shqiptarët nuk rrim do të pangrën bukë, si që e dimë, dhe temi ta bëjmë me vaj ulliri dhe me rigon, se bëhet shumë e shishme. Do të tregoj edhe mish, se çfarë mishi kemi marrë. E këtu kemi marrë disa kalamaqa i themi ne këtej, do të thënë ata shkopët që janë me mish. Morëm disa me mish pule. Kemi marrë edhe disa me mish gipsi. Dhe morëm një 2-3 lukanikon prap me mishbici. Okej, këto ishin gjërat që ne morëm për të bërë piknikun, edhe unë them të vete tani, të vishem, të vesh edhe Brianin, dhe të presim ata të vinë nga puna dhe të nisemi direkt. Unë vlodhëm në fund të gjithë bashk, motra është mbrapa tek makina bashk me kunatin, po vinë nga mbrapa. Edhe tani ne do nisemi dhe le të shkojmë.
Hajde do të japi mami patetina. Të bëjmë avionin. Në regjimi ushqimor left the chat. Qufri. Ma ka pak bosi. Ja dhe bosi mirë, gjamë. Ja bosi qërosi. O bosi! Jo ashtu ore, sa na vrave. Hello, Kunati! Hello! Sa po u fute në YouTube? How are you? Qa YouTube? YouTube-i? Qunat po mëndojnë të nëndezin zjarin. Shpresoj të kenë sukses. Haore, do të nëndezin zjarin sot apo jo? Në Avlora, atë të skutohet. Wow. Rritën qunat në Avlora, rritën. Nëndezin zjarin. Bravo, quna! Ju lumt! Yeah! Ima ty? Kute, kjo këtu? E. Okay. Apo do i marim gjithë të qesk, se i ke të marinuara, i ke gati. Pa, i marim gjithë. Po, janë gjithë të marinuara. Tani ku sam hap një letër që të shoqë duar, ti lutem. Shati, më të më shytet. Shati jo. Oho, do kënaqim sot. Pse? Do ha gjërat mia, gjërat shishme. Shati jo. Brian, ulu hap patatina. Ole vo. Kujdes, Abi! U bëj edhe një prezantim motrash, se u kam thënë që kam dy motra, po emrat e tyre nuk i kam përmendur. Kjo është Meri, ndërsa kjo është Sabi. E ndërtua më fshati, e bë më qytet. Kësh vllai, kam haruar të prezantoj më të rëndësishmin. Kë është drita e syve të mi, e kemi të vetmin. Shë e letrën, hape letrën. Vlaj ka tu vlaj, nuk përshtate do të me i den që mota ka hapur një kanal YouTube-i dhe do dali atje, do bari pjesë. Do apo nuk do? Pa dil me dil. Jo, do dalë shti, pa unë nërmaj që do dalë. Në band VIP. Si VIP. Do të është Big Brother pasaj. Ja, qa talenti ke? Ka motrën YouTuber. Në audicionin e katër. Yes. Po të bëjë nusi të telefoni. Yes! Po të me teze Sabi mbaja nusi. O pshike cike, lue belin cike, o pshike belin cike, o pshike cike, o op op. Opa bre nusi, op op op. Op op op. Sabi, ajtë më të më të që lutë. Në ma dorën mamit, në ma zemra ime, në ma dorën mamit, bravo, come on.
Bravo, Brianusi! Thank you. Gëzuar për të gjithë, ndjekësin tani ju duam.